është kjo me ryt kafe. Po ikëm sot flasësh je. Merita që e kanë këto. Ruaj komunikimin po të them. Irina gjene i Hë, çar gjej? Çar dinamike gjej unë me? Ik pa zotin. Po ik se po len nam para gjithë Shqipërisë. Po normal që është ekzaltuar. Zhdukur ma, Merita jam duk. Po thotë e kam mbledh unë kafe kur e kemi mbledh unë dhe ti. Qa ka mbledh? Kam mbledh kafen, thot aty dhe po thot si e ka rujt. Kur e kam pru unë dhe ti. Këtë po them. Herë se duk në E kam pru unë me Lirin, thot. E kështu keni, ja pini longën çdo gjë për 5 minutat e para. Dëgjoni ata. Siç e keni bërë këtë gjë. Unë e derdha me Romirin, ajo erdhi aty sa ishte Ilir, iku Ilir, iku dhe ajo. Edhe jam kthy unë me Indrin, edhe Indri ka shku ka marrë daj. Prap do ta bëj një gjë. Thash po e mbaj aty, ta ken, se unë s'jam as kafe pirse. A duhet në i zja? Po, do t'i sjell unë, o. Okej. O, regjia. Tashi ti dhe mos merr meritat e punëve të tjerëve. Po për çfarë se kuptova? Se kuptova as unë. E duhet me aty piq, do më thënë, jo të mos e hiq. Unë se kuptova çfarë merite ka këtu. Vetëm në këtë mes. Që unë faktikisht po e përdorja për instrument muzikor. Ku i gjete këto? Në tokë. Qa thua? I kanë hedhë në tokë, maj. Tash i këto në vend që të thonë faleminderit, happy, të jenë happy. Kaq s'ka më, a? O, super. Edhe kaq na ka kry super punë. Dhe ti marrë një larës Olës. Ja, se ja si e lunë, larës fytyre? Do ti kafe? Jo, faleminderit, kam pirë dy super strong. Kemi kështu letra të lagura, o, Soni. Ja. Biskot. Janë ato që janë si për tavolinës. Që i kemi këtu, ja për Qa biskota, thotë? Biskot që ha, ata në i sanë biskot, që tash s'të kupton njëjtë. Që hahet. Të kallzo. Kafja me Romirin që qeshëm neve dy ditë? Bukur. Tani, isha brenda unë, edhe i them Romirit, ti këti zemra, tash se e fshiun kafen, po të gjithë 2 litrat, më kupton, 2 kile të kafes aty, na u derdhe gjitha. Edhe vjen kjo me Ilirin, sa ishte Iliri, mori një tip facoleta, ajo, gjëja si grafito me gjithë kafen brenda. Po. Sa ishte Iliri e mori kjo një si tip facoleti dhe mblodhi na 15 kokra. Ndërkohë që për tokë ishin na 2-3 kile, më kupton? Po. Ashtu dhe iku ai, iku dhe kjo na mrapa. Më kupton? Edhe vjen Indri, edhe të gjithë ato që kishte ndodhur aty për tokë, e pastru mirë me fshes, pastaj e morëm me Dyson, pastaj e lam, tani vjen nga kuzhina dhe thot, erdha unë, thot, erdha unë, thot, se Po, erdha unë, thot, se kur pastrova gjithë atë gjën që kishit bërë ju këtu, e pastrova kafen. I thash, për qa kafe ke fjalën ti, thash, për ato që derdha unë se ishte plot me xhama e me qime, edhe e ke tu mrena? Qa po thu? Ato e kom shijone me thithse. E kam shirë dhe unë, me fshes dhe Indri me thithse. Unë po të folja ato në fund, kur janë me cenët, unë e kom shi, nuk e ka fshi ajo. Ajo thot që, jo vetëm që e ka shu, po kafen që ishte, që nuk e ka as pastruar, as lara, as gjë, e ka e thu brenda. Me qime, me xhama. Edhe vjen edhe thot që e ka bë vetë. Edhe unë i thash, mos merr meritat e punës që kanë bërë tjerët. Hajt më lutë se e shohin njerëz. E më tha, ik, ik, tha, ik mi gocë gjena i gjë tjetër, gjena i dinamik tjetër. I thash, jo, jo, do ri që këtu. I thash, këtu është për dinamit, jo për dinamik. E di që është dinamiti, po? Po, po. Si të ritoj. Bravo, me ato e lidhe. Po i lutë që te veç llogarit e borën, është e përmen. Nuk është e përmen që e ko shu që falja, me orë publike është edhe me të humiliate. Kush? Kë. Rigersi? Po. Qa tha? Po, non stop për pastrim, borën, borën. Ah. Kjo, Ajo është e humiliate nër sy kejt qytetarëve, se si ki dy lidhje me fshi, oj tete, a nuk pe merr vesh, a? Po kur ka fshi kjo më buri dhe? Po he, e? Po kur ka fshi më se kemi qenë vetëm ne duke la na është çarë shpatlat më. Pasha Allahun sot, s'ka mujtë më qu se ke që krah që të të më dhimt. Kuku. Këtu, këtu. Edhe kjo suor me fshi, mos hajde me fshi. Hajde. Allahin e... Duket sikur jemi vetëm 5 veta që jetojmë. Allahin e blerim për që tjerët janë shtuar. Njerëz të tjera veden harreje. O zemra, unë e kam harruar, kam shumë kohë që e kam harruar. Po, a? Ishte po, ishte i fikur. Pastërtia në shtëpi Nika? tha zero. Nika. Neve bollin atë Banjo tha zero. po. I thash unfollow, sa dal nga këtu direkt. Unë është ne jemi shumë veta. Jo, jo, banja ke top, po sot do bo, se sot tjera Jo, po. zero tha zero. Ah, po, nejse, shiko. Për që tash për momentin o zero. Tani, Tash kush unë është që ti nuk e kryesi? pastru, se me nanaj të Shiko, kryj. unë tani nuk e pastroj dhe si e pastroj në shtëpinë time. Po tash do të më kuptoni dhe ju mu. Unë jam Oj, unë t'ja pak Oj, Bora. Opa. Sepse ti Por, duke pastruar dhe ty 124. Edhe pjesa e për shumë që ai thot me kështu, okej, po unë për shumë dhe shpëlaj vazhdimisht, e zëm. S'kam përdorë të kuqet, kam përdorë jeshil. Shiko, është vetëm pjesa e kur jeton me 16 veta, është tjetër gjë, Po me ose është tjetër gjë, normal. Qa funksioni ka ky? Ky është ky Rigersi që na ka ardhur sot për vizitë. Po ma thuaj mua. Është një special, është specialist, është ka 16 vjet që është në profesion, trajnon në skuadrat për Për pastrimin në turizme, në hoteleri turizëm. Biznese të tjera. Industriale, pastrim industrial. Po çka ka këtu? E bën shumë bukur, në vërtet. Ka disa teknika që ka zhvillu me kohën. Edhe ky? Etj etj për krevatet. We had Sara, Unë e shoh vazhdimisht, sepse për shumë një drejtare mbaron për 3 minuta, ndërkohë që ti merresh 4 orë në shtëpi. Unë është Jo kishe ca ca teknika shumë të ashtu, po. Trike Triks, po. Veç Soni shkon të i bo gjonat sakt. Sara kërka. Qa, kësa jam fermeri, tha? Jo. Jo, mi. Ja, Po më fola me ta këtu, jam fermeri, tha. Ani direkt. Ku ka ra. Se ty s'bën me folë. Rigersi Balbora, Po. na pastroka gjithë shtëpinë Po. neve, që na rregulloka. U, ta pyes për syzet. Ti shkoja. Edhe thoshte që Hajde, unë Rigersi, lë në tani. rregull e tjerë e tjerë. Ja ti shkoj tani ta ti them për syzet. Syzet e mia pse i keni vënë aty ti them Rigersit? Or është fermer, mor. Ja, ja. Mirë. A do një thash, po jo. Fermer, fermeri i Nuk jena ne në gjendje sa me na sjell inspektor pastrimi, se shtëpia Me na shumë. kallzu, kjo është që i bën punë të shtëpisë, kur na jena në prime. Ja ta tregoj, ja tregoj tani Rigersit. Do syzet e mia Po më nuk jena mendojnë në se gjendje keni ne që me pas nevojë me na sjell dikën. Mendoj Jena, që si, jo, ajo personazhi që kjo që do shpjegoj, vi tha, që ju do dini takojnë me këta, pastru, tha, veç do gjona do takojnë. elementare. Po. Keni gabim. Mendoj që Edhe do jetë sanë si ishin fermeri. konë të bo okej. Po, edhe unë atë mendoj. Personazhi do që do ketë- takosh Personazhi që do takojnë ti, Është mbas fermer. unë do vi. Do Unë e di, jetë- unë e kam një ndjenjë edhe kush është. kush është? Balen Sheu. No, unë them Rudi Hizma. Unë Kush them, ai, do se jetë n'gjom Ismet fol. Sheu. Një që bën Po, Mira Kazhani, po si e ti mërzitem. Unë, Rudi Hizma ose ai bën podcast. Edhe Kush ku plus, bën ai ka qenë prezantues të Dancing with the Stars të Vision Plusit. Si ka emrin? Rudi Hizma, ai me mjekër që bën atë pikë, me spec, djeks. Që kanë Ah, në gjë. Tash, Sa po, vjeç është? I është në mosh. 30 ca. Jo, s'është I martuar? shumë. Jo, jo, jo në mosh, po. Eh? Fakt mos jeti martuar më goca. Ti të martuar bëjmë një muhabet, domethënë një muhabet për Është për lidhje, djalë- për jo. Po bëjmë Është atë djalë më shumë lirë se më inteligjent. Po, është djalë Bora, shumë është i martuar? mirë. E, E di pak si të është pak a shumë si teni kështu. E di, e di, e di për kë e ke. Do të fol kur Është pak si teni në fizik edhe. E në gjë, e në gjë. Po, po, po. E në gjë, e në gjë. Shpingjesh asje. Kështu ka qenë paktën kur ka kur kam qenë unë në Dancing with the Stars. Tani nuk e di. Po djalë shumë shumë i mirë. Shumë i mirë, Gjaj. Unë nuk e di, po E, do ja unë këto Ko ore neve, do me thënë, dona neve supozime po bëjmë. O Do dalësh dona. përpara dhe më kthesh kurrizin. Po, please don't do this because I don't like it. Të lutem. Po sepse E ke bërë disa ishte- herë. Por jo bora tash, se sa jam zgjuar. Nuk ka nevojë të rri, po e bën disa herë. Se e zgjuar, it's okay, but please don't do this. Nuk, e kam vënë që të eklipsoj, kështu që nuk... Me eklipsoni, më po patjetër. Pa ju ma eklipsoni veçanërisht. O, Bora... Unë që të ka Po, Dona, yes, Dona. Ama se nuk e kemi sot humorin. Nesër, e lë po për nesër. Me kaq mbaroj, faktikisht. E lë për nesër. Jo, nesër jo, po kaq mbaroj. Po merr guximin, më thonë Moldav. Ej, qa, qa. Pri tani ta kapri Gersin këtu t'i them syzet mu mos i kapni me dorë se ju kam bo. Rigers? Rigers! Së pastrohet fakiri. Do vi edhe këtu sot tani. Po pra, sa Si erdhi? pastrohet stalla. Po vita. Zero, zero, u kthy gjithë këto e zero, bajt! Dhe më shkoni mër... Në rëshë. Po që zero ishte banja me thënë drejtën. Sot, qëtash për momentin. Po. Se Bora Jam në qonë. një- Jam në një fazë Ha, merë, fazë të mirë, rrjetit jetës mirë, time që I don't give a fuck. E Po, mirë, e ke so tirë, so E ke thy tirë. gjerë, Romir, kështu që mundesh me fol. Si ke qenë, a je mirë? O, më keni fol tanë, mos... A u mërzite në i qikë? I qikë. Edhe unë kam i qikë punë me atë. Qi, lam Edhe unë kam veturinat i atë. muhabet me atë. O, pastërtia! Mbetjet! Rigert! Mbetje organike, gjithë fatë keqes. Po. Këto treten bëhen naftë dhe shkojnë te SPO. Po, janë të vrasin syrin. Të vrasin syrin. Hajde, di më zemër, po kujt ja thua. A, ba, ba. O sheqer, o sheqer. Shok, mos e bëj ma atë gjë më. Kisha hongër dhe një herë, ti po bon bom, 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 ti po bon dom, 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 dom. Moj sheqer, moj sheqer. Di ishte hëna e plotë, më duket. Po. Po. Është sonte. Sonte është? Është sonte. Po, po, qysh dje kishte efektet e veta, unë pash gjërat që Do jetë do jetë ulërisje të dilje këtu. Unë mbrëm prej hënës 14 që kam parë çudira në për robot. Si të erdhi, si të erdhi. Nuk di. Është një film, nuk e di, sonë, e ke parë është një film që është dikush duke pa televizor një Po, film, që një, Samara. një film dhe del dikush nga televizori. Sa? S'ke pa Samara. donën ti, kur i ka Samara. lëshu flokët, ishte vesh me pijame kështu, si të bardha erdhi dhe kishte sy të kuq, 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 kuq. Dona. Po, edhe tha si kam sytë edhe i kalon të kështu, kuq fare. Nuk Do, di. doli nga krevati dhe e bëri këtë. Dhe pastaj u fut prapë në krevat. Bunar. Lot në bunar. Mron publiku kanë pa Prapë të çudira, kaq po ju them. Ju s'keni pa gjë hiç. Qa është bën atë dhomë? Mbyllej dritarja. Pa bam, pa. E frikshme je. Të merr. E frikshme. Frikshme je. Qa kanë pa, mron? Se fol me Soni. Jo, unë foli me ta, unë s'kam problem. Mu Se s'më nal një as farë- agoj, Historie. as... Unë ku du me fol me shpirtin tam, foli me E shpirtin ka tam. thy, e ka thy që ti. Mujnë me më qitë nga këtu. Erdha, erdha. A të vi këtu dhe po, fakiri nuk pasohet. As të la. Të Ola, Ola. Takoj që ka Ola? Okej. Do vi, do vi një ditë verës, do vi të pastroj një ditë me ju. Hajde, pastro. Jepi gas. Erdha te që ato gjindet. E ke pa! Hajde, bën kryq parë se me hy. Hajde. E, zot, e, e, zot na ruj. No way, po. I gjërat e qia. Ah! Qa ke bo këtu, o got? Qa, qa, më falë, po, Se e kam... 7 gradë. E kam bo sauna, vlla, se na No, na, mungon qa këtu. bën? Sauna, Është sauna. diell jashtë. Mirë, mirë, po mirë pra të shi, mos... E, po maje çik pasta, got. Qa, pse qa ka Po këtu? qa, qa, në të laje, të pastroj, s'të moj. E, i gjena. Pastër. Rregulloj që këto gjëra ku maron punë, ku s'jo është, tak, cepa, dalin çik drejt. Po janë dy tjerë që flenë. Ata që nuk... Ata, e? O, nuk je normal. Shikoje. Pu, pu, Po nuk je normal, ej. Këtë e ka hongër Shikoje. Aeli me orën. Po, të dal, kam dal me atë të Mozës. Do më thonë, i pesti që del nga puthja Mozës. E stampoj, e stampoj. Do më thonë, ki me dal jashtë, apo? I ka zemra jote. Ka me puth Moza, del jashtë, vish mu. Faleminderit shumë. Se unë e kum puth Mozën, kështu që Tani ishte kënaqësi që ju pash. Jo, jo, ti nuk ikën. na bën Allah. Jeni vëlla? Jo, Na bën hallall për se ja nisëm me bo debat, na. Jeni vëlla, ju përshëndes, jepni më anën më të mirë. Tregoju jashtë, tregoju jashtë. Faleminderit. Po pse Tregoju ike? jashtë njerëzve Ne që sa mos u fillu. futi brenda se nuk mundi mi duru, se mendojnë që na ka kënaqur. I thash ika nuk e duroj. Hajde të presim darkë. Ah, Mary Gers, Mary Gers. Gjithë mirat, uroj shëndet. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Erdha E, veç. pozitiv. Yes sir. Po shkoj të vesh atë. Jo, jo, te aga, ika. Ciao bro. Ej, ragazzi. Ciao, ciao, ciao. Mshimi i verës. Ciao Vlashko. Ku të sheh buja ka shoh. Më dha një kivi. Me ate i zile halër. Fillon koca tani. Koca, koca, fillon koca tani. Po A, se do dalim dimën për levrek. Edhe qafra arritshme. E, kënaqësi që ju pash. Ishte Mirë? super. Jepini gaz, jeni më të mirët. Po, po. Pozitiv. Po se ka problem Moza Ahmeti me fut, jo. Kush dënon U futem nga të më doj qevi, dhe hyj edhe dal nga të më doj qevi. Bravo Moza, bravo, je e lirë. Kjo del jashtë pin kafe Ktheu që ktheu, vjen. ktheu këtu nga unë? Ja, ja. Ja, ja, Moza, s'jam gati. Si gati. Moza s'nuk Bëu o gati, bëu gati. Nuk, O gru, nuk o bëu gati me mu, po o gati me ty. Vallaj më më parë ka për ta bë me mu. E Hajde. tha. Po kam hall se këto që i puth ti nxjerr jashtë. Po pra, qashtu është. Jo, jo, se kanë kanë ngel ca mrena, Jo, shife ku unë e të kum ngel. puth. Jo, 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 dallon, unë e të kum puth. Ashtu kujto ti? Jo, ashtu Kush e kujto. shpiku puthjen? S'ka lidhje, unë e kum bo. E kur ta bën ti, Si, ju ajo bo është ka jashtë. puthja vetëm nga një anë, nuk e di. Po, E dy nëse anshme unë... ka qenë, e dy anshme ka qenë. Bravo! Po të dy anshme se kon... Po jam, e kon durët e mia. Durët e Do më tua thonë, janë ti durët s'ki e tua. mujt me levrit, unë e marr. Aj, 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 aj. Nuk i pranoj këto. Justifikacione. Putin e kum bo unë. Në kon e ki puth ti u dal Ju jashtë. nga kjo që vjen që të viziton shpesh. Tingi, tingi, Kush është tingi, tingi, tingi. tingi. Jo, Oh, nga ka, drava. ka shumë ajo, ka shumë ajo. Më janë bo shumë. Asnjë s'ja za vendin. E di, e di. Kontrata është kontrata. Ika. Është kontratë. Ti ke. Unë e kam një jetë. Oh, oh, oh. Nuk ka mu se më dënën kërkush. Dhe të më qesin jashtë. Po sa të bukur jeni. Nuk e hupi unë këta për asnjë dënim, për asnjë sfidë, për asnjë lojë. Hiq. Po shkoj të çaj një dy drasa andej. Do të fus një dy tre tjerë këtu. Kom vetëm ta po. Si i di vetë. Fal më, kallzam. No, no, Ti afroj unë. Ti afroj qëtu kështu bëj muhabet. Kush është? Unë të i gresa, kisha fut Blerinën. Kush s'ka ardhur sot? Ja ka shfut mram. O fut. Ka për qa fut natën e mirë. po. Po. Mi fut mrena, po thua? Kom vetëm ta fut mrena, fol. Le, le, se i fus vetë pra, po ti këtë keqe e ke, se ta them i gjoja thu krejtve më Kërkuj burr. mos ja tham unë, më emër sham tha e. Pse më për, pse më përgutet më fol? Ha? Nuk ju them ka marrë. Mika! Nuk ju them ka marrë dënimin. Edhe do nxjerr atë të robave, do i them njonit hajde kape me e marr. E dy tre veta. Indrin e kisha. Indri zjen. Vjen. Indri nuk afrohet, mos u tut. Unë më i me thonë, hajde një më veç pak, kishe përshkojmë të ujë. Se kuptojnë po. Ja do ta shoh edhe pak. Bën çfarë dush. Për ma shtrem unë jemi i pari. E kam pa. Për si ma shtrimet leta, më nova. Dushe! E kam pa, tha. Se krejt i kom pa. Ama t'ja jap Olës. Është fut mram. Po pra, për ty e kam bërë. Ama t'ja jap Olës. Po pra, për ty e kam bërë. Ama mu. Ke dhe facoletën. Faleminderit, ha shpirt, Sara ta ka bo. O, të lumtë dora Sara Karaj. Më ka marru dënimi, po jem tu tallë kot qik. Adi, Sara Karaj për ty. Duza. Bëf mirë shpirt. Puda. Ama bjen një amita.